unë do t'jem polic në kapin e djalit tem. Ky është baba Ilirian Asanajt, të shpallurit në kërkim për plagosjen e shefit të policisë bashkiake, të Malsisë së Madhe dhe të atit të tij. Arbeni, baba i 19 vjeçarit, i bën thirrje të birit të dorëzohet. E bëj thirrje publikisht djalit tem, fëmisë tem, që një orë më parë, një minutë më parë, në komisariatin, në drejtorinë, në pikën më të afërt të policisë së shtetit, tek polici rrugës, të bëjnë dorëzimin, të dorëzohet në emrin tim. Në momentin e pa që takoj djalin tim, unë do ta dorëzoj vetë polici, do ta dorëzoj se s'ban, do të zbardhi drejt në Zotit. Ai shtoi se me sa dieni ka, djali i tij nuk ka patur konflikte me asnjë person, madje sipas tij, 19 vjeçari donte të shtojë radhëve të policisë. Djali sa pat mbaruar shkollën këtu te Ambibushati. Në momentin sa mbaroi shkollën, i thash do bëjmë për me konkuru për akademinë e rendit. I bëm letrat, dha provimin e testin e parë të teorisë e mori, shkoi dha provimin e dytë të praktikës. Po pritshim këto ditë, do 2-3 ditë po presim përgjigjen e praktikës. Babi thash, si ke shku? Jam rrëzu, tha vetëm në mbi kalesat, ti prasish? Po i thash, më babi të shti sportist ke, kanë që me pra, po gjithë po presim. Në këtë moment, u fikë gjithë dhe gjanë. Morin qafë, me tratëtojnë, në kuptimin e mjë qafë. Arben Asana, një ish polic për disa vite shjeton në Angli. A ju këthyë ditën e martë në Shqipëri, pas ngjarjes së rëndë që mësoi përmes medjave. Ajo që bashkon dy fiset me të njëjtin mbiemër është vetëm një mbesë e familjes së autorit të dyshuar, që është nuse në fisin e drejtorit të policisë bashkiake të Malsisë së Madhe, Mentor Asanajt.